Këto puse e gjënde në zonën e Mistomames në Tiran dhe vjojnë deri në kombinat. Kanë shumë vite, edhe pse janë shqetësuese për kalimtarët, pushteti lokal ende nuk i ka dhënë një zgjidhje këti problemi. Të vendosura prej vitesh me një tabel, rrezik, pusi thell, bashkia ende nuk dihet se çfarë plani konkret ka për këto puse. Këmbësorët janë të ekspozuar çdo ditë ndaj rrezikut, pasi vendosja e puseve në mes të rrugës i detyron ato të devijojnë drejtim. Po këto po na pengojnë shumë, ne kemi me biçkleta, na pengojnë shumë. Ka përplasje që përplasje njerëzit që kalojnë pa dashje këtu, bam, i godet makina. Po që rrizja ka penguar, dalin njerëzit këtu fëtishin makina. Ka dhe ajo të lartë aty. Atje, tutje, tutje. Ka shumë se su se unë do dalë më rrugë aty. Ta që unë janë pretuar shumë mirë, ka bërë aji bicikleta për da shu, e? Do dalë më rrugë aty, unë janë aksidentojmë aty. Unë kalamajt kalojnë. Është skandal, si kanë lejuar të bëjnë të poseda, të zinë rrugën. Përgjegjës bëjnë krye bashkjakun Veliaj. Këto puset kanë gati kiku ka ardhë e rion Velia. Se përse i ka përë, apo i ka marë parat bashkia dhe edhe nuk bërë shama ta tani. Kërkojnë marje në masave. E ishtë në parë. Të zhduke të eliminojnë të poseda se po dalim rrugëve. Po dalin në rrugë. Të hapër tërtare. Të tila puse janë vendosur me qëlim që Tirana të furnizoje me ujë 24 orë, por duket se këto puse e kanë humbur qëlimin, pasi krye qyteti me 24 orë ujë, duket se është ende një plan i largët.